Është hapësira e gatimit, mirë se erdhët të gjithë, ju përshëndesim nga kuzhina jonë, ku dhurojmë shumë dashurim mbi të gjitha. Mirëmëngjes, zonja Vjollca. Mirëmëngjes, përshëndetje. Sot mendova të sjell përpara jush, me që është dhe ditë e premte, dhe ne nënat jemi në shtëpi, nënat e gjyshet, thash të sjell llokumet e Kosovës. Në qaj në pamje të parë me petullat. Dikush nga ju dhe mundi di po tek tuk. Ndonjë që ka hyrë në ndonjë familje kosovare, ka ndetur sikur një ditë, zonjat kosovare, respekte për to, e kanë traditë që mëngjesin, kur edhe duan të nderojnë, po pa tjetër dhe kur duan të knaqin familjarët e tyre, bëjnë llokume. Këto janë të ëmla apo të krypura? Absolutisht. Se ku mendojmë llokume ne të Shqipërisë? Po, ne të Shqipërisë, shqiptarët e Shqipërisë, janë të ëmla. Përfiturojnë llokumet që qerasin për mysafir, ndërsa shqiptarët e Kosovës, mire thash, janë pa tjetër që kanë dhe ato llokume, po kjo është një llokume që përdoret si petullat, pra e thash dhe në fillim. Për të realizuar këtë recetë janë moderuar në mënyra nga më të ndryshme, por unë e di këtë recetë tradicionalisht, e kam shijuar për shumë kohë dhe e gatuajnë me një kokërvesë për masën që do të bëjmë ne, vetëm 500 gram miell. Nëse do të kishim 1 kg miell, mund të hidhni edhe 2, po dhe 3 nëse janë të vogla. Një kokërvesë në këtë tasin. Unë e kam përgatitur brumin, për arsye se brumi do një farë kohë që të vijë. Ja, një vezë, vezët a iba, i rahim. Do të hedhim këtu pak kryp, tek veza, një lukë, kafe, jo qaj, të mbushur mirë. Do të hedhim këtu, kjo gota është e cilindrike e gjërë, është 250 ml, se mund të ketë një gota më të vogla, atëherë do të hedhim një gotë e gjysë. Kos, pra, do të zihet brumi. Niki, do të më hedhësh shumë fare pak qumësh. Ja, këtu. Pak qumësh. Sa për të bërë atë veprimin kimik. Po, edhe më mos ka hidhni, unë e kam bërë dhe kështu. Ne të vazhdojmë të përgatisim llokumet e Kosovës, jam petulla me petë të thënë ndryshe. Bëjmë një përmbledhje, çfarë kemi përgatitur deri më tani, zonja Vjollca? Kemi hedhur vezën fillimisht. Bravo, rrahëm vezën, hodhëm pak kryp, hodhëm kosin, hodhëm një pikë qumësht, sa për të bërë atë veprimin kimik, dhe tani do të hedhim miellin. Pra, pjesa e lëngshme që ne kemi hedhur, kos dhe vezë, vetëm me këtë sasi të lëngshme, do të zihet brumi. Do të bëhet një brum, si brumi byrekut, pak më i butë, po jo të na ngjitet në përduar. Po. Do të më ndihmosh, ti Niki? Nuk e trazuar. Do të trazojmë fillimisht këtë, pjesë, këtu, më falë. Tek mjeli, si që ne bëjmë zakonisht, kemi hedhur për bërësit e thatë që ishte pluri pjekës dhe një lukë me lukë kafe gjithmonë, me sodë buke. Po. Ndërko këtu në tas ne shpjegojmë anvisave radhën e punës, procedurën e punës, po zonja Vjollca më përpara i ka marrë masën në mënyrë që edhe brumi të qëndroj pak, se çdo brum duhet të qëndroj, të pushoj pak. Nëse ne duam që këto të na bëhen ashtu si që duhet, duhet që të pushoj brumi. Tani e heqim atë rasën e vezve, e fillojmë pak me lugë druri, diri sa të na formohet, thash, një brum si për byrek, po pak fare më i butë. Tani, nëse unë do të bëjë këtë këtu vëndin pisë, të bëjmë këte? E bëjë këtu, ma jep mua se e bëjë unë. Do mërësh me lëfumet prashtu? E shikon që a vajzë e kamu nuk me ndonë hitë se do bëjt pisë, do shu, ja. Ti jemi në guzhinë, kam e shef të mathë. A i që punon duke, jo që dhe unë aza, shka gjyshëm. Mos ma hiq mjellin se të duhet të duhet. Më duhet, do më thënë. Mirë, dy kulaqë, si të thuash brumi, dy masa brumi. Këtu është fix brumi, ja, pak mjellë hedhim këtu, dhe tani e trazoj mirë këtë pjesë. Do t'a lëmë të pushoj për 30 minuta. Nëse nuk pushon 30 minuta, nuk mund të realizojmë dot. Pastaj, anvisat e shohin, këtu duhet të proj dhe një qik mjellë, që ne do të do të kalojmë për t'i hapur. Ja, e punojmë pak, pak fare, ja, sa t'ja bëjt qik qupës të ma, që mos më edhe pak fare. Më kape pak pa përgatitur, se do kësha kapur dhe flokët, po nuk e dhja që do
gatuanim sot vllahume apo petulla apo do të bëja brumin. Ti je shëmbullore, ja kaq, në rregull. Tani unë shpëlaj duart dhe do të filloj të hap një pet të trash. Do ta shikoni ju, peta nuk duhet të jetë si pet byreku. Po duhet të ketë afërsisht një trashësi 0.5 mm. Po. Ja, shiko. Pra do ta hapësh petën. Pra brumi duket që në pamje që është pak më i butë. Dhe duhet lëmë për të ardhur 30 minuta. Pra do të hapësh si pet, para se ta skuqim. Po, si pet me rolon. Ndërkohë unë e kam marrë masat, madje e fika një çik. Kam vendosur vaj. Vaj duhet të jetë i bollshëm, për arsye se sa ti hedhim ato duhet të fryhen. Duhet. Inshallah, Zoti na ndihmon që mos kemi hedhim pak miell. Dhe mbasi të hapim një petë të trash. Ja. Nuk e punojmë më brumin, se po ta punojmë brumin, shumë falemderit, Niki. Ai do të ujë komplet atë pjesën e brumit që ka marrë. Duhet të vijë përsëri pastaj që ta punojmë, sepse nuk na ndihmon që të realizojmë siç duhet, qoftë një petë, çfarë pune kemi ne me brumin, asnjëherë nuk duhet punohet në moment, ëh? Ja. Shiko si fluskon. Pra, një petë të trash, 0.5 mm, jo më të hollë. Tani, këtu lloj llokumesh, ja, shikon si është brumi i trash. Kur të skuqen, duhet që të fryhet lart poshtë dhe brenda ajo si pun petulle, si petulla ja këto, do të mbetet bosh. Dhe i hap, mund t'i mbushësh me djath, mund t'i mbushësh me reçel, me mjalt, me çfarë të dëshironi ju, ama janë shumë të shijshme. Po i pres formën, mund t'i jep një forma si të dëshëroni. Ne kemi dhe forma rëmbullake, po këto anët pastaj na duhet t'i punojmë përsëri, prandaj po i bëjmë në forma katrore. Ja, po i hedh këto, këto janë ato provat që bëjmë ke vaj, i shkundim, që mos kenë vaj, dhe të shohim tani a ka ardhur. Duhet të ngrohet vaj dhe një qikë. Dhe pak, e kemi të hapur deri në maksimum? Po, po, në regull është. I shkundim tani nga mjeli, që mos na biri mjeli në fund edhe të na digje, në? Ja, 4 ore të tila. Po. Jo shumë të më dha, se këto do të fryen. Në formën e llokumeve, por në një përmas më të madhe, me qënëse kanë edhe emrin llokumet e Kosovës. A, janë shumë të shishme, janë shumë të shishme dhe duke di të japin një loj intim, si puna e petullave, të japin një loj intimiteti. Ja, shiko, ne hodhëm për provë, pa jo fry goxha. Fry dhe mire the që pisa e brëndshme mund të mbushet. Me djath ose me reçel, me prevede. Me qëfar të dëshëron ju, zgjedhja është e juaja. Nuk duhen bërë shumë kafe, duhet të mbeten ashtu të verdha. Ja. Dhe bën shumë shpejt. Nuk kanë dhe më shumë përbërës. Se janë të holla, në fakt dhe me një herë. Dhe do të thonë ju se sa kushton. Nuk të i thjen vaj fare, jo mos e të rrishë. Kjo është me rëndësishme, në fakt, kur bëjmë petullat. Paktën, kemi atë formulën që nuk na përthithin shumë vaj, edhe nuk përthithin vaj fare. Aqë pak sa mund të përthithin ne e kullojmë, dhe nuk kemi frikë të konsumojmë edhe një më shumë. Absolutisht, jo. I hedhim një qik, i vendosim një letër asaj. Dhe nuk ka në një vështërsi të madhe, ja, shiko? Shiko si fryen? Ama brumi ka ardhur mirë, se unë kam zënë brumi që në orën 7:30, e ka mblënë qik më shumë, ma dje ishte zbutur pak. Është pjesë e rëndësishme kjo? Që të qëndroj pak brumi, nëse do të marim këtë brumin që sa po e përgatitëm, nuk do të kemi rezultatin që duam, pra nuk do të kemi fryrjen e lëkumeve, petullave. Atë brumin tani e vendosim aty dhe mbulojmë letër, po? Dhe si kur djersim pak, kur i vendosim po, një sekund, një kinsh të lutem se mund zinë petullat. Ndërko, marim të petën tjetër dhe e hapim. Tani, ja, kaq të verda duhet jena. I hodhe mjëllë të zonja Vjosa kur e hape këta? Pak
fare, shumë pak. Që mos ngjitet. E ngjeshi çik me dorë në fillim që të marri formë, të jetë njësoj trashësia si në fillim dhe në fund. Po. Jo diku më trash, diku më hollë. I kullojmë ato që bëmë dhe vazhdojmë me pjetën tjetër, ndërkohë do të bëj një përmbledhje tani të përbërësve të llokumeve të Kosovës apo të petullave me petë, se era e parë në fakt që realizojmë petulla po me një petë që hapet, të cilën e presim dhe japim forma të ndryshme. Një kokër vezë ju nevojitet për të përgatitur këtë brumë që do ta përdorni për realizimin e këtyre petullave. Pra, një kokër vezë, 250 ml kos, një lukë kafeje sot buke që e hithni tek mielli, apo jo? Gjysmë lukë kafeje plur pjekës, 500 g miell, kryp dhe vaj për skuqje. Kanë dalë edhe llokumet e para. Edhe ngjyra është shumë e bukur. Po. Ëh, që ka vetëm një kokër vezë, ëh? Nuk ka më shumë. Se do thuash, po të hedhësh 3-4 kokra, ja jep veza. Jo. Kjo është ajo prova. Vazhdojmë, po, ato e ndajmë ne, si gjithmonë bëjmë ato provën. Jo, me ne ndajmë tamam një të mirë, pse do ndajmë provën ne. I vendosim me këto të tjerat. Ja, të marrin nxehtësinë e duhur. Vaj, po. Vaj, po, se duhet marrin nxehtësinë e duhur vaj. Ja, se i marrun. Ne edhe katër të tjerat. Ndërko, kjo peta nuk më doli e bukur, duhet të thëmë, por e presim. Jo, mos e ke ngjeshur shumë ata rolonin, jo, nuk duhet të ngjeshur. Ndoshta nga që s'kishte shumë miell poshtë, edhe mund të e presim dhe pastaj nxjerrim nga poshtë. Megjithatë, pjatën e bukur e realizuam, zonja Vjollca. Siç duket, vaj nuk kam përthithur, duket e fat fare pjesa e poshtme. Dhe nga brënda, ja, mund të tregojmë pak nga brënda. Kanë këtë hapësirën, shifeni, që mund të mbushet me çfarë do lloj gjëje. Mund të mbushet me djathë, mund të mbushet me reçel, prevede. Ideja është që ne të realizojmë siç duhet brumin dhe ta lëmë atë të vi për disa minuta, gjysore deri në një orë. Aq më mirë nëse rri edhe akoma më shumë. Atë petën e ke bërë shumë të hollë. Nuk do të them që janë bërë shumë të mira. Provojmë çik. E di që bëjmë shumë të mirë. Tani bëjmë shkëputjen tonë ne, pa. Që të regullojmë gabimin që bëra unë. Që të zhëngjitim brumin që këna është ngjitur te tavolina, me gjitha të, me këtë... Jo, jo, del, del. Të zhëngjitet. Del, po... Jemi rikthyer për të servirur llokumet e Kosovës, kemi mbushur një pjatancë me llokumet të tilla, i kemi shijuar, duhet thënë, dhe gjatë ndërprerjes, na kanë shijuar maksimalisht dhe preferuam të sjellim me djathë sepse shijojnë më shumë. Po, këto llokume, këto petulla me pet, të ndryshe. Po. Recetën e gjeni në Balkan Web, do ta gjeni në YouTube, klikoni aty Villa 24, News 24 Albania dhe gjenden të gjitha receta zonjës Vjollca, veçanërisht kjo e sot me qenë se ne të sapo përfunduara i kemi, janë ende të ngrohta. Dhe nëse mund ta dalloni në profil të pjatës, kemi ndarë njërën nga petullat dhe pjesa e brëndshme është boshtë. Ka do të thotë, ju mund ta mbushni me djathë, mund ta mbushni me reçel, mund ta mbushni me çfarë të dëshironi dhe ka dalë shumë të mira, tamam petullat të mshura. Tani mund ta provosh një çik tamam me djathë? Foton e bëm. Mos ki me rake, kam fjallën për prishjen e, se po të shifja me dyshim. Dhe, na buft mirë, mirë edhe ti një, zonja Vjollca. Ja, marrë një kështë këtu. Përveç se nuk kanë thithur fare, fare vaj. Prapë edhe kjo titra, këdo që të marrësh nga këto, hapet dhe brënda është bosh. Atëre brënda mund të vendosësh një copë djathë, edhe një tjetër këtu, e shtypë. Po mund t'a konsumosh pa problem fare, sepse nuk kanë, kjo më pëlqen, që nuk kanë vaj. Nuk ka fare i ndyrë, shiko? Nuk ka i ndyrë fare. Kjo është e veçantë e këtyre petullave, ndaj merre një recetën, po bëj një përmbledhje, me qënë se në jemi në fund të kësaj hapsire, petulla me pet, ose llokume Kosove, ju nevojitet për realizimin e brumit një kokër vezë, 250 ml kos, një lukë kafeje sot buke, gjysmë lukë kafeje plur pjekës, 500 g miell, kryp dhe vaj për skuqje. Pasi keni realizuar këtë brumin, do ta lini për gjysore gati një orë apo më shumë
Gjysmë. Aq më mirë. Ne ram një orë, po s'ka problem. Më të mira u bën. Po. Do ta hapni pa e ngjeshur shumë, që të mos bëhet një petë shumë e hollë, po të një petë mesatare gati 0.5 cm. Gjysëm centimetri. Jo, po të hollë. Do t'i prisni në kuadrata, do t'i vendosni në vaj për skuqje dhe ja kaq. Po. Për merak mund t'i kulloni, mund t'i vendosni në një letër, po pa merak fare sepse vetë formula e tyre i bën që të mos përthithin vaj. Dhe kosta për 4 persona dhe më shumë, se 4 persona këtu janë pak, është 100 lekë. Po. E thash me zotë ullë, se zero se s'ka kosto fare. Një kafe e gjysë. Po. Mos harroni dhe njerë, do t'i gjeni recetat këtë të sot me mpetua me pezet të tjera në vazhdim, në balkame.com dhe në News24 Albania në YouTube. Klikoni aty dhe mësoni gatuani bashkë me ne. Është kënaqësi në fakt të gatuash live në një ekran televiziv, të shpjegosh me detaje realizimin e recetave. Dhe besoj se do ta lësh vetëm me një petë, dhe do mund të pish pak ujë fap tani, po. Dhe faleminderit që më dhe kohë që ta ha nga fillimi deri në fund me shi. Unë tani do filloj, do t'i shijojmë bashkë me kolegët tanë, kështu që faleminderit që na ndoqët në këtë hapësirë. Do të takohemi sërish bashkë. Kalofshi bukur deri atëherë. Mirupafsh. Naturalisht, fab. Ujë natyral oligomineral, prej burimeve të shënë mërisë.